غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. إفان أندروي الله أنفسي بلوت يدرقوا مسلمات هذا شو مسلمة متى داشرتون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروا أرلاز الله موترا بوتاكوامي ما بروسيت تونا تفاش دوشمة porosia e radhës për serialin e sodit është shigjetat e natës nuk gabojnë. Më lejoni që në fillim ta zbërthej se për çfarë shigjetat natës e kemi fjalën. Muslimant e mirë të hershëm të parët ton selefi duan e kanë quajt shigjet. Dhe pikrisht e kanë quajt duan e natës kur muslimani ngritet nga gjumi i ti dhe vetmohet dhe shqetësimet e ti i shpalos para kryusit të tokës dhe të qelit. Kur pjesa dërmuse njerëz vjen në gjumë, në një të tretën e fundit të natës, për ato duan e natës e kanë quajt shigjetën e natës dhe kanë thonë shigjetat e natës nuk gabojnë. Ata të cilët vetmohen me Allahun të barak wa ta'ala duke e shprej dhe duke e tërgu për kushtimin dhe devotshmërinë e tyre gjithnjë, dhe se i lutën Allahun të barak wa ta'ala dhe para prakisht i kanë plotësu kushtet e lutjes, atëra Allahu xhalla wa ala bën që duat e tyre të mos gabojnë. Mu ashtu sikur se shigjeta një shigjetari i cili është preciz, i cili është i drejt në shenjën të cilën e ka marrë në nishan, ashtu edhe duaja e besimtarit për kushtum nuk gabon. Allahu të barëk vëtë ala në Kur'anin famlart në surën Ghafir ajetin 68 u duuni e stegjib lekum, Allahu kërkon nga ne që ne atë të lutim e aj në përgjigjet neve. Duaja është një element shumë i fuqishëm në jetën e besimtarit. Duaja është vetë thelbi i adhurimit. Andaj duaja është prej elementeve të pakta, duaja është prej atyne adhurimeve të pakta që e ndryshon edhe kaderin e Allahut, apo e parandalon kaderin, apo e refuzon kaderin. Thot pejgamberi alayhisalam në hadithin e vërtet të cilin transmeton Imam Tirmidhiu, edhe Sheikh Albani e vërteton si të vërtet, thot la yaruddu al-qada qada'a illa ad-du'a wa la yazidu fi al-umri illa al-birr. Thot nuk e ndal apo nuk e refuzon kaderin, caktimin e Allahut vetëm se duaja. Thot dhe nuk e rrit jetën e njeriu të ymrin vetëm se mirësia. Në hadith tjetër pejgamberi thot la yaruddu al-qada'a illa ad-du'a, nuk mund të ndryshohet caktimi kaderi i Allahut vetëm se duaja mund ta ndryshon atë. Sikur se ka një hadith tjetër, duaja, lutja dhe caktimi i Allahut konfrontohen në qiell. Ndonjëherë kaderi e mund duan, ndonjëherë duaja e mund kaderin. Tani ndokush prej vëllezërve dhe motrave mund ta bën një pyetje dhe e ka një dyshim dhe mund ta bën një pyetje shumë të natyrshme, si ka mundësi kaderi më ndryshu, si ka mundësi kaderi më ndalu, si ka mundësi duaja me e refuzu apo me ndryshu kaderin. Kjo ndodh me fuqin Allahu të barak wa ta'ala dhe është e mundshme. Thëtë Allahu të barak wa ta'ala në surën Ra'd ajetin 39, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul ummul kitab. Allahu e shlyn ato çfarë dëshiron ai ta shlyn, ta ndryshoj. Wa yuthbit, dhe Allahu e konfirmon ato të cilën para prakisht e ka caktu. Ndodh që caktimi para prak i cili ka ndodh prej Allahut, Allahu ndodh me e konfirmu dhe me ndodh ashtu apo me e shly. Dhe kjo ndodh
ligjin, me dëshiren dhe dijen absolute të Allahu të barak wa ta'ala. Më rëndësi është duaja që ne të aktivizohemi në botën e duaz, nga se duaja është një shigjet e cilë e një shigjet e natës e cila nuk gëbon asë njëherë nëse ne kemi të drejtë. Thot e pejgamberi sa në hadithin e buhurejrës, thalathu da'watin mustajabat, la shakka fihin, tri lutje janë të pranuara, nuk ka dyshim to. Lutja par, da'watul madhlum, lutja dhe duaja e ati që është bë zullum. Një njerit që i bëhet pa drejtësi, lutja ti është e pranuar, pa dyshim tek Allahu te baraka ve teala. Wa da'watul musafiri, lutja e dytë, faktikisht lutja e personit dytë që pranohet sigurisht te Allahu është lutja e udhëtarit. Dhe lutja e tretë është lutja e prindit për fëmijën. Nga se prindi lutet me sinqeritetin dhe përkushtimin më të madh për fëmijët e tij. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salatu wassalam thot tri lutje janë të sigurta, këtu përjashtim bën edhe lutja e agjërusit. Do të thotë tani na dulën katër persona që lutja e tyre është e pranuar. Lutja e atij personit që është bë zullum, lutja e udhëtarit, lutja e prindit për fëmijën dhe lutja e agjërusit është e pranuar insha Allahu Taala. Andaj neve nuk na mbetet asgjë tjetër, vetëm se që të aktivizohemi dhe ta vëmë në funksion duan dhe se duat tona nëse ne i kemi plëcu kushtet paraprake që i kemi të njohura, atëherë duat tona do të pranohen nga Allahu të baraka wa ta'ala. O Zotë hynë në bëprej atyre njerëzve që duat tona dëgjohen dhe pranohen. Ja Rabbel Alamin, me mëshiren tënde, me madhrin tënde, të lutemi që të na mëshiron neve prindrit tanë dhe mbarë muslimanët. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah.